Kthehemi në transmetim drejt për drejt zonja dhe zotrin dhe jemi tani me një të ftuar special apo jo Olona. Me një të ftuar special flasim pak, duke qenë se jemi nesër në fakt është 8 mars, dita e gruas, flasim pak për gruan, për mënyrën se si mund të përballoj vështirësitë të caktuara, dhe si të fuqizohet, dhe si të vetëmbrohet. Dhe për këtë ne kemi sot në studio një instruktor të vetëmbrojtjes me shumë eksperiencë, ai vjen nga Izraeli, është zoti Shpak që na bashkohet në studio dhe ne i themi natyrisht mirëmëngjes, e falenderojmë që në këto 2 ditë vizite që ka në Tiranë duke dhënë ato leksionet grave, punonjësve social që merren me gratë të dhunuara shpeshherë, gjeti kohën për të ardhur në studion tonë dhe për ta njohur më nga afër dhe për të bashkëbiseduar me të. Kështu që mirëmëngjes zoti Shpak. Good morning, Mr. Shpak. Good morning. Shkënaqësi natyrisht që ju kemi sot në studio. Por na tregoni pak, vetëmbrojtja, sa e rëndësishme është vetëmbrojtja, sidomos për gratë në këtë kohë kur po raportohen gjithmonë dhe më shumë raste dhune, raste gra që humbin jetën dhe që nuk kanë ditur ndoshta se si në një moment të caktuar të vetëmbrohen. Self-defense is important in at least 2 levels. The first one that we usually talk about is the Është physical. shumë e rëndësishme, ka disa rregulla. If something happened to me, how to E immediately defend myself. rëndësishme është që të mësojmë se si duhet kundërveprojmë kur diçka na ndodh. Confidence and know how to Dhe avoid kjo ka të bëjë me ndjenjën e vetbesimit dhe si mund t'i përgjigjemi By situatës. teaching self-defense or by teaching martial arts, we can Dhe teach duke people, i mësuar especially këto girls and teknika, women, how to feel more confident, how to mund walk t'i forward, how to mësojmë move forward. njerëzit, sidomos gratë, si të ndjehen më me vetbesim, si ta shikojnë sulmuesin kundërshtarin që kanë përballë. Çfarë është e rëndësishme që të dim? Specifikisht flasim për rolin e gruas. Kur flasim për vetëmbrojtje, ka disa element themelor, le të themi, që duhet i ketë me vete gjatë gjithë kohës për të ndjerë e mbrojtur. Yes, from the basic techniques of how to stand. Po, ka që nga mënyrat I again can themelore think se it's si more duhet important qëndrojnë, to learn si how duhet to stand, sillen. how to look, how to breathe, how to talk with people. Shumë e in a way that rëndësishme would si duhet prevent marrin violent frymë, situations. si të flasin me njerëzit në We mënyrë që usually të say that if I parandalojnë need to rrezikun dhe physically defend pasoja. myself, I failed 98% Qoftë of the possibility 99 to ose prevent the violent 98% të rasteve unë mund të dështoj The qofse most nuk important di things se that si we do teach sillen. in self-defense are actually not Gjë self-defense. më rëndësishme është që të mësohet vetëmbrojtja, How to talk, how to breathe, and so on. që nga mënyra se si duhet qëndrojnë, pozicioni që duhet marrin, frymarrja, si duhet flasin. Dhe këto teknika të vetëmbrojtjes janë kryesisht teknika fizike, pra kemi parasysh se si të mbrohemi fizikisht kur dikush fizikisht na sulmon, apo janë ndoshta edhe pak të mënyrës se si ne duhet qasemi ndaj një momenti të tillë të vështirë kur sulmohemi nga dikush. Most of the techniques that we teach, Shumica e that's because teknikave it's easier to teach them, are the që ne physical mësojmë, techniques. sepse ato janë How më të lehta, to use my hands to protect my është face, mënyra se si t'i përdorim how to put duart, my leg in a way si that duhet will be t'i easier for me to vendosim move. këmbët në një That's mënyrë easy që to na teach. mundsojnë That's why një most of the lëvizje sa training më is të lehtë. actually about that. But what's Prandaj behind many of shumica the e exercises stërvitjes ka të bëjë me is këto how I gjëra. position myself compared to someone else. Mënyra se si duhet And again, how pozicionohemi, I walk away in a way that allows me to se si duhet be ecim outside of the situation në without mënyrë që të dalë sa më need shpejt to nga një hit situatë e someone. vështirë. The last thing we teach is Dhe gjëja how to fundit use që my mësojmë That's the është least important thing. si të It's përdorim even grushtet. dangerous Pra, është to e teach fundit. that. Kjo është gjëja më So pak e when we rëndësishme. immediately think about self-defense and we think about Kur fighting, mendojmë that's për the last thing we vetëmbrojtjen, want to do. gjëja fundit që na shkon në mend është si do t'i përdorim grushtet. Por sepse është ka mënyra tjera për Pjesë e vetëmbrojtjen. metodave tuaja, edhe grushti apo jo? I'm sorry, can you repeat that? A small part. Only a small part. Zë një pjesë shumë të vogël të metodave të mia. Në momentet, ne kemi parë shpesh teknika të ndryshme vetëmbrojtje dhe flasim shpesh se si duhet veprojmë në momentet kur jemi përballë situatash vështira, por sa e lehtë është që kur gjendesh në këtë situatën e vështirë, ty do të kujtohen gjithë këto metodat që ke mësuar për shembull nga zoti Shpak. Yeah, it's a good question. Është një pyetje e mirë. A good technique, a good self-defense technique needs to be as simple as possible.
it needs to be a Një reflex. teknikë e mirë vetëmbrojtje duhet jetë sa më e thjeshtë që të jetë e mundur. Në mënyrë që t'ju mundsoj që të dilni nga situata atëherë kur keni nevojë. Kjo përfshin edhe përdorimin e duarve. Teknika duhet jetë sa më e thjeshtë që jetë e mundur, në mënyrë që të ketë efekte sa më të mëdha. Këto kanë bëjnë me teknikat themeltore. Pjesa më e vështirë është pjesa mendore, sepse stresi është ai që mbizotron zakonisht. Nëse jemi në stres nuk mendojmë qartësisht. Prandaj këtu futet edhe teknika e përdorimit duarve që është shumë e rëndësishme. Po, cila është këshilla që ju do t'jepni në një moment të caktuar, kur gjendemi në një rast dhune, kur sulmohemi nga dikush? Duhet jemi gjak ftohtë, duhet të reagojmë, duhet përgjigjemi me të njëjtën mënyrë, apo çfarë do të na këshillonit ju? Çfarë duhet të veprojmë? Si duhet të veprojmë? Cila është këshilla që ju do t'jepni në një moment të tillë? Being calm is the best thing, of course, but it's very difficult. When I'm afraid, when something bad happens to me, it's very difficult to stay calm. Është e vështirë të ruani qetësinë dhe gjaftësinë for a difficult physical situation. Në një situatë të vështirë fizike, është mënyra se si duhet të ndani dhe të kaloni nga ndjenja e frikës në atë të zemërimit. Kjo është një pikë e rëndësishme. Then it's easier for me to do something. Fear can be something very passive. I can freeze when I'm afraid. Frika edhe mund t'ju ngri fizikisht. Ndërsa kur jeni pushtuar nga zemërimi mund të bëni diçka si kundërpërgjigje. Prandaj dhe stërvitja dhe këshillat që unë jap është që ta mësoni këtë mënyrë si ta bëni këtë ndryshim. Për shembull kur përballemi me dikë, ngrihet njëherë pyetja pse po mprekni, pse mos sulmoni. Dhe jemi të dyzuar midis frikës dhe zemërimit. Diçka tjetër është që të jepni vetes një shans të dytë dhe një hapësirë në mënyrë që të mendoni për atë çfarë duhet të bëjmë. Të kemi gati gjysmë sekonde kohë për të menduar se çfarë duhet të bëjmë që ta parandalojmë ose ta ndalojmë përfundimisht këtë sulm fizik. Zoti Shpak, unë kam disa pyetje që janë pak më konkrete dhe me aq mundësi sa kemi për të marrë një përgjigje se si do duhet të vepronim në situata të caktuara. Pra, marrim për shembull sikur një vajzë, një grua po sulmohet nga një hajdut, fjala vjen dhe kërkon ti të rreq çantën apo ti marr portofolin apo ti marr varsen. Çfarë duhet të bëjë në atë moment? Ka teknika specifike se si veprohet në këtë moment? Yeah. Ka. The important thing to keep in mind, which is very trivial, but sometimes we tend to forget it, is the most important thing we have is our lives. And if someone wants to take our duhet të mbajmë në mendje car është keys, kemi diçka shumë të rëndësishme në jetën tonë. Nëse dikush përpiqet na rrëmbej ose të na vjedh çantën, kuletën, mirë do ishte që të heqim dorë prej saj në mënyrë që ta qetësonim situatën, sepse nuk ja vlen të rrezikojmë jetën tonë për një gjë materiale. Jeta është më e rëndësishme. Nëse dikush përpiqet të na vjedh diçka, ne kemi një teknik tjetër që ka të bëjë me pikat të caktuara në trup e sulmuesit, të cilat mund t'i kundërpërgjigjemi duke e neutralizuar. Për shembull, përpiqem ta godas në krahëror, po kjo nuk do të piuj, nuk do të funksionojë. Edhe sikur të kemi një sulmues i cili nuk është shumë i fuqishëm ose i gjatë, duhet të dim pikat delikate të trupit, të cilat mund t'i godasim lehtësisht. Dhe këto duhet i përdorim në avantazhin tonë. Për shembull, ka disa pika në hund. Sa do i madh trup madh tjetë dikush të i fuqishëm, ne dim një pikë poshtë hundës e cila është delikate, ose disa pika në anën e poshtme të trupit, të cilat mund t'i godasim lehtësisht. Me pëllëmbën e hapur,
natyrisht edhe pastaj edhe për të reaguar. Duke e neutralizuar. Por ju keni, besoj, eksperienca me gra dhe njerëz, le të themi, të dobët në këtë aspekt që duan dhe kërkojnë ndihmën edhe të kurseve tuaja në të gjithë botën. Cila është ideja që keni krijuar? Gratë, pavarësisht kombësisë, janë gra që dhunohen, janë gra që shpeshherë janë në mes të një konflikti shumë të vështirë, shpeshherë dhunohen dhe në familje. Cilat janë, le të themi, mënyrat se si ju i këshilloni ato që të reagojnë, sepse janë gra që janë përballë bashkëshortëve të tyre, janë gra që gjenden edhe me fëmijët aty afër dhe që shpeshherë kanë ngelur dhe viktima. Yeah, the first thing, what I believe is that we should have a social responsibility and we should provide women and girls that are in difficult situations a place to disconnect and be in a safe place. Duhet japim mundësi grave të tilla që janë të dhunuara në mënyrë që të shkëputen dhe të dalin nga këto gjendje dhe të vazhdojnë jetën e tyre normale. Derisa të japim atyre mjetet e duhura, si për shembull arsimimi. I am a big believer in martial arts overall, so self-defense it's like a bandage that you put on a wound, but we need Teknika e vetëmbrojtjes është si leukoplast, të cilin e vëmë një plag, por ne na duhet diçka më e madhe që shkon përtej leukoplastit. Ne duhet ta shërojmë këtë plag, siç është arsimi për shembull. Japim atyre mënyra dhe mjete për ta përmirësuar jetën e vet. Kemi dhe raste grash të cilat ndjen ose kanë më tepër vetbesim dhe kjo i bën më të sigurta në personalitetin e tyre. Sepse kemi pasur raste që djemt për shembull që kanë pasur arsim të mirë, shpresojmë që të rriten dhe të bëhen burra dhe bashkëshortë të përgjegjshëm dhe ashtu siç duhet. Data that support the idea that if we teach both girls and boys martial arts, which sometimes can sound counterintuitive, to teach boys how to fight, how can it be that they will be less aggressive? But that's actually the way it works. E cila vërtet mund duket agresive, por I shërben atyre për të rritur vetbesimin dhe për të pasur mjetet e duhura të vetëmbrojtjes. Zoti Shpak, duke qenë se jemi duke folur për dhunën edhe le të shfrytëzojmë dhe minutat e mbetura për të prekur pak gjithmonë me mirëkuptimin tuaj edhe një vatër të madhe dhune e cila është në rripin e Gazës atje në bregun perëndimor, edhe një vatër e madhe lufte që është hapur edhe që ka tërhequr vëmendjen e mbar botës. Do doja të dija një opinion tuaj si një qytetar me origjinë nga Izraeli për atë se çfarë ka ndodhur dhe po ndodh. Dakord, okay, sulmet e 7 tetorit nga ana e Hamas kundër përgjigjja e Izraelit, po ajo që vijon sot të ndodh me qytetarët e Gazas, çfarë ndjesie ju përshkon kur shihni ato ngjarje, ato skena që po ndodhin atje? I think the October 7th events are an unimaginable tragedy. Mendoj që ngjarjet e 7 tetorit ishin jashtëzakonisht tragjike, të paimagjinueshme. Pain and misery for everyone involved. Sepse sollën dhimbje dhe mjerim për të gjithë ata që ishin përfshirë. Dhe pasojat do të zgjasin shumë për tek ata. Ato që ndodhen më 7 tetor sollën shumë dhimbje dhe gjendje të mjerueshme për të gjithë që ishin përfshirë. Dhe këtu hyn punë edhe mënyrë dhe teknika e vetëmbrojtjes për ta luftuar këtë lloj dhune. Madhësia e asaj dhune që u shtrua, që u vënë qenë diskutimeve edhe në OKB, mund të shumëzohet me 100, me 1000. Po ta shikojmë në perspektivën më të madhe, ato që mendoj unë mund të jenë paksa të rralla dhe ka të bëjë me veprimtarinë fizike. Po ta vendoset në një kontekst të caktuar. Sepse janë disa gjëra që mund t'i bësh, je në gjendje t'i bësh, por që nuk duhet t'i bësh kurrë. E kam fjalën për ushtrimin e dhunës.
concept that we have. Këto shkojnë kundër çdo lloj kodi moral ose koncepti që ne kemi në vetdijen tonë. Po gjithashtu duke mbetur tek një opinioni juaj personal, duke marrë parasysh, duke qenë dakord me ato që ju thoni për datën 7 tetor, edhe për kundër përgjigjen e ushtrisë izraelite, mendoni që e ka dhënë përgjigjen e vetë ushtria izraelite, pra ka qenë mjaftueshëm revanshi kundrejt datës 7 tetor, duke parë sot pamjet e qytetarëve të Gazës që presin ushqimet, le të themi ndihmat me duar nga qielli dhe më pas vriten atje në kërkesë të ushqimit edhe të ndihmave jetësore. Çfarë mendimi keni për këtë? Mendoni që ka ardhur koha të ketë një armpushim dhe përgjigjet janë dhënë edhe nga ushtria izraelite? It's an interesting question, but Pyetje interesante, I'm not a military expert. por nuk jam një I'm not ekspert sure ushtarak. Any of us here is a military expert. I don't know. Dhe nuk jam i what sigurt might që asnjë be nga ne offers, këtu në këtë what studio might be janë the ekspert available ushtarak. options even. Ajo që mund And të jetë then një what is the mundësi decision-making process that end up in a certain në way. duart tona, So to be është very që- honest, llogarisim kostot dhe dua të jem shumë i ndershëm në përgjigje, nuk e di, nuk e kam iden se cila është zgjidhja e dur. Ama një gjë është e sigurt që ajo që ju predikoni dhe themi dhe që udhëzoni edhe mësoni gjatë gjithë kohës është që sigurisht i qëndrojmë larg dhunës, por edhe në momentet që hasemi dhe përballemi me dhunë, të dimë si të reagojmë në mënyrën e duhur apo jo. Ndoshta pa ju kundërpërgjigjur në të njëjtën kohë me të njëjtën monedhë, kur i themi. yes, absolutely. Po patjetër. The heart of the teaching that I use for self-defense Ajo që comes qëndron from në an Israeli zemër të system called Krav Maga. këshillave dhe And mësimeve të the way mira, I interpret that, the way I was taught, është teknika Krav Maga, izraelite e is Krav that Magat, a physical violent që solution është një should be fjalë the last përbër. resort. I should Do do të thotë anything, dy luftim anything me anë të possible kontaktit. not to respond in any way. That's why I said Filozofia e kësaj qëndron që unë nuk duhet të përgjigjem pavarësisht se dikush po më provokon dhe po më sulmon ose po kërkon të më vjedh telefoni. Vetëm kur i kam shpatullat mas murit dhe është në pikpyetje jeta ime, atëherë unë duhet bëj ç'është e mundur që and that's very basic and vetëmbrohemi. maybe said reality of self-defense, but Kjo është gjëja to say to themelore someone e that attacks me, vetëmbrojtjes, please don't, and expect them duke to i stop. thënë sulmuesit që mos Unfortunately, vazhdojë, the lutem mos e will not bëni stop. këtë dhe të presim që I ai need të to be ndalojë, creative in finding kjo që ways. nuk ka për të ngjarë. Në fakt, po do ishte shumë mirë sikur të kishte qenë ky arsye tim edhe me siguri do të ishin kursyer shumë jetë njerëzish nga të gjitha palët në këtë rast meqenëse po flasim për këtë konflikt. Po përtej kësaj, kujtojmë që ju do të vazhdoni me kontaktet tuaja me studentët, do të flisni sepse kjo që ju bëni në fakt është një lloj terapie që bëni pavarësisht vetëmbrojtjes me teknikat e caktuara, por që kontakti me studentët do të vazhdojë. Mos gaboj edhe një ditë jeni në Tiranë për të ndarë këtë eksperiencë tuaj apo jo? Yes. Yeah, for Pra- one more day. Okej, kështu që do të jeni edhe në takime të tjera dhe studentët me siguri do të kenë shumë për të mësuar dhe ne ju falenderojmë vërtet që Faleminderit shumë për eksperiencën tuaj edhe për këtë intervistë. opinionet tuaja. Faleminderit. Ditë mbar. Mirë, ndërkohë ne ndajemi me këtë intervistë, shpresoj na ketë ndihmuar paksa për të kuptuar edhe për të filozofuar mbi mënyrën se si duhet Po ajo që është e rëndësishme është që të jemi